Për shëndetje të ndërruar dëgjues të radios në gjallë dhe të medias tonë në Facebook, sot jemi për emisionin Art, Kultur dhe Histori, por është pak më i veçantë, sepse ndodhemi në qytetin e Durrësit, me një nga miqtë tanë, Polin, që është dhe financiar, besimtar i kishës tonë, por dhe njëri që e njeh mirë qytetin e tij. Për shëndetje, Polin. Për shëndetje, mirë se u gjeta. Unë jam Pol Milo, jam ekonomist, jam edhe besimtar orthodoks, që kur kam lindur jam rritur me frymën ortodokse, edhe pse ka qenë e ndaluar, prapë se prapë në familjen time ka qenë si traditë besimi ortodoks. Unë kam studiuar edhe për ekonomi më vonë në Itali, dhe më pas jam rikthyer ku aktualisht ushtroj profesionin tim si ekonomist. Gjithashtu ndjek dhe aktivitetet e kishës ortodokse në Shqipëri dhe në Durrës. Jam besimtar, jam edhe i pagëzuar. Është një kënaqësi, Poli, që në këtë qytet bukur dhe pranë detit që Durrësi dhe në kohët e vjetra, domethënë quhej si taverna ose tabakaja e Adriatikut kur ditërizohej. Dhe dëshëm të hynim brenda asaj që quhet jeta e qytetit dhe të flisnim pak për krizën që ndodhi, që ishte tërmeti dhe pandemia. A unë ndjen në atë që quhen strukturat e biznesit dhe tek rinia që ka një dëshirë që mos të largohet nga vendi, po të rinë në këtë qytet kaq të bukur? Është e vërtet, Durrësi gjithmonë ka qenë cilësuar si taverna Adriatikut, që në kohën kur Shën Pavli ka ardhë dhe ka sjellë krishterimin këtu në Durrës, në kohën kur Asti ishte kryepiskopi i parë dhe mëtej gjatë gjithë 2000 vjeçarëve të fundit, qyteti Durrësit është përballur me shumë sfida dhe besimi ortodoks në Durrës është përballur me shumë sfida. Dhe Durrësi, siç dihet, është përmbytur disa herë, është tronditur disa herë nga tërmetet dhe herët e fundit ishte tërmeti i 2019-s që pati pasoja vërtet goxha të rënda dhe më pas edhe pandemia solli ato problematikat e veta. Nga gjithë kjo impakt, Durrësi duket sikur akoma nuk po e merr veten, akoma është në një sfidë duke u rimëkëmbur. Gjithashtu kjo gjë ka ndikuar pa diskutim edhe tek ne si besimtar. Nga njëra anë duke na vënë përballë sfidave me besimin dhe nga ana tjetër duke krijuar këto problematikat në lidhje me zhvillimin e ritualeve në forma normale. Por gjithsesi vjetër e një përmirësim dhe një po themi një ecuri pozitive, ndoshta shpresojmë që gjërat të jenë në përmirësim. Përveç traumave që kaloi qyteti, rinia do që të qëndrojë, Poli, apo shef prapë një veçanti, duke qenë se është përballë Italisë, njerëzit të lëvizin, apo e shikojnë veten si një ai që quhet sot njeriu global, domethënë i botës, që të lëvizin duke mbajtur dhe kulturën e tyre nga qyteti i Durrësit për të shkuar jo vetëm zonat e barit, por edhe pak më sipër, sepse shumë të rinj shqiptar kanë interes dhe arsimimin në vendin qind. Aktualisht, në fakt, është vënë re një prirje drejt arsimimit që çon që të rinjt të kryesisht të kenë tendenca për t'u larguar, por ka dhe shumë të rinj të cilat kanë gjetur veten në përmjet zhvillimeve të internetit, punsohen online, studiojnë online dhe kanë krijuar të një, po themi, një ecuri pavarësi ekonomike në përmjet kësaj që quhet globalizëm. Pra, kjo ka edhe të mirat e veta edhe pjesën e vetë negative. Gjithsesi, por ka dhe student që kthehen. Ka dhe student, ka dhe student që kthehen. Unë vet jam filluar të krijojnë ato që quhen në fjalën italisht quhet aziend, por bizneset e vogla ose startupet, domethënë që dikush bën një restorant me gatimet e detit, dikush tjetër mund të prodhojë një verë të mirë, mund të hynde në industri të tjera që është turizmi i real estate-it, domat me qera, sepse Durrësi ka goxha impakt në atë që është industria e turizmit. Dhe këta njerëz që marrin një, domethënë, një kulturë know-how në Itali, a kthehen për të ndërtuar qytetin e tyre?
kjo kultura është rikthyer në Durrës shumë mirë në disa fusha kryesore, siç është fusha e turizmit, fusha restoranteve, fusha e dhomave me qira, fushat e hospitalitetit të mikpritjes. Këtu për shembull në Durrës gatuhet shumë mirë, po themi pica, gatuhet shumë mirë makaronat. Ka shumë turist, jo vetëm italian, po gjerman, holandez që vijnë, vizitojnë edhe pjesën antike, por gjejnë gjithashtu një ushqim të mirë, gjejnë një mikpritje të mirë, gjejnë një det të bukur, një perëndim të këndshëm, gjejnë një kushtet, po themi normale të një turizmi tipik të një qyteti mesdhetar. Arrin të gjejnë këto. Por ka shumë për të përmirësuar, sidomos në çështjet të infrastrukturës, të lëvizjes, të marrjes së informacionit të dur turistik, të koordinimit. Pra, mendoj që ka ende punë në këto drejtime. Kurse për sa i përket pastaj një zhvillimi të mëtejshëm ekonomik, aty ngelet akoma për të parë edhe me projektet e reja që diskutohen, por edhe me pjesën që nuk dihet se si do jetë vazhdimi. Por ajo që ka ecur mirë deri tash për mendimin tim është që ka një interes për turizmin kulturor, ka një interes për sitet arkeologjike, por ka dhe një interes, po të le të themi, për objektet e kultit, për kishat, për vende të shenjta. Ka dhe persona që dëshirojnë të vizitojnë, po themi, jo vetëm në këtë nivel, jo vetëm në Durrës, por edhe në qytetet të tjera, si që është Berati, si që është Fieri, si që është Shkodra, si që është Korça. Ka një, pra nga Durrës, si turisti dëshiron, nësë të qëndroj vetëm në Durrës, dhe dëshiron të shkoj të vizitoj edhe pikat të tjera të Shqipërisë, sepse Shqipëria nuk është shumë e madhe, mund të vizitohet për 2-3 ditë, mund të vizitosh gjithë Shqipërinë. Por ajo që unë do doja të shija me interesër, se si mund të lidhe për themi në përmjet një vizite, për mos tjetë vetëm e tipit turistik, po tjetë edhe në nivel pelegrinajji. Për shembu, besimtarët ka nevoj të shkojnë të kisha e Ardenicës, ose të shkojnë të vizitojnë, jo vetëm të vizitojnë, po edhe të luten, të këvëndet të shenjta. Vetë Durrësi ka mozaikun e Rapa, vetë Durrësi ka mozaikun në Kavaj, që dikun kanë qënë në këtë që quajtë që road qëndra, map. Që kanë qënë qëndra të pelegrinajjit, qëndra të lutjeve ortodokse, ndërkohë tani janë, po themi, si krijojnë atë përshtypjen e disa objekteve të dorës së dytë dhe më shumë krijohet si monument kulture sesa si objekt besimi. Ndërkohë që ato duhet të vazhdojnë të funksionojnë si objekt besimi, sepse shumë njerëz atje kanë shpresa, shumë njerëz dëshirojnë të luten siç janë lutur para 1000 vjetësh, para 500 vjetësh, kur ato kanë qenë funksionale. Dhe kjo është një trashëgimi shumë e mirë që ne kemi, me shumë vlera, që është akoma më shumë vlera se përveç një objekti me gur, aty ka një trashëgimi shpirtërore, aty ka një trashëgimi lutjesh, ka një trashëgimi përkujtimoresh, ka një trashëgimi që njerëzit mund të shkojnë, të ndezin qiri, të thonë ato lutjet e veta dhe të gjejnë atë paqen e vetë. Kjo gjithsesi e bën njeriun më të mirë, e bën më të jetë më në qetësi dhe sjell harmoni në lidhje me komunitetin. Kështu që nga kjo pikpamje unë mendoj që duhet të bëhet më shumë edhe ne si komuniteti ortodoks, por edhe po themi njësitë publike, që mund të orientojnë më mirë pjesën e pelegrinazhit në lidhje me, për shembull, mund të krijohet një udhtim për gjithë kishat, po themi, të periudhës mesjetare. Kjo gjë ka akoma hapësira, mendoj unë, që mund të përmirësohet. Kjo është vërtet, Poli, sepse po të shikojmë qytetin e vjetër, domethënë muret bizantin tregojnë që Durrësi nuk u krijua sot dhe nuk është produkti i qytetit asaj që quhet periudha e socializmit, që domethënë rregulloi rrugët dhe infrastrukturën, por qyteti është më i vjetër kur del në zonën e anfiteatrit. Po ndesha të bëj një pyetje për të rinjtë të Durrësit në lidhje me
politikat që fjalën e përdori startup, a ka bashkia Durrësit mundësi që t'i lëri të rinjve që të hapin një biznes, qoftë një vjeçar, dy vjeçar pa taksa ose të ketë një projekt të fokusuar qoftë tek gastronomia, tek turizmi aktiv, të krijojë një marrëdhënie me qytetin, guidat e reja. Domethënë, a ka filluar bashkia që t'i shohë edhe rinin si një palë pa i taksuar, atë që quhet paktën dy vitet e parë, duke qenë se edhe kriza ka krijuar një situacion jo të mirë ekonomik që njerëzit ndërmarrin iniciativa. Opinioni im është që bashkia e Durrësit këto dy vitet e fundit ka pasur sfida shumë të vështira. Ka pasur sfida duke filluar që nga ndihmat ekonomike të familjeve që u prekën nga tërmeti, që nga problemet në lidhje me vaksinimin e popullsisë, që nga problemi me rindërtimin e shkollave dhe banesave dhe deri diku është munduar t'i menaxhoj sa më mirë këto me atë stafi dhe vetë mundësitë veta që ka pasur. Por me sa di unë, pjesa e taksave dhe detyrimet, po themi, tatimore, nuk kanë bërë një përjashtim në lidhje me grupet të caktuar që mund të kenë disa ide, që mund të sjellin disa benefite të tjera, ose që mund të kenë... Pra sot, nëse hap një startup, do pagosh taksat njësoj si një biznes, si qëndrushëm, si ashtu, jo vetëm si biznes, por edhe nëse do, po themi, do organizosh në një formë organizate jo fitimprurëse, prapë se prapë do detyrohesh të ndjekësh të njëjtën linjë në pagesën e taksave, dhe kjo duhet të kishte, ka kohë që diskutohet si mund të gjetë një mundësi për t'i dhënë, po themi, një hapësirë dikujt që ka ide inovative, por deri tani nuk kemi parë raste të vërteta të funksionimit të një, po themi, të një mundësie që dikush të zhvillohet ndryshe. Për këtë të rinjtë të Durrësak vazhdojnë të përballen ose me çështjet e punësimit, si në të gjithë vendin, ose kanë ndoshta një hapësirë më të kollajshme për të emigruar dhe për të punuar jashtë. Këto vijojnë të jenë akoma sfidat e një punësimi të qëndrueshëm për qytetin e Durrësit, vazhdojnë të jenë akoma sfidat për një ekonomi të qëndrueshme në qytetin e Durrësit, vazhdojnë të jenë akoma probleme për një, po themi, mirëqënie, që nga ana tjetër do përkthehet edhe në probleme të botës shpirtërore të qytetarit, i cili dëshiron që të gjejë atë qetësinë shpirtërore, të thotë ato lutjet e veta. Në Durrës janë shumë besime që ka shumë qytetar të besimeve të ndryshme. Kemi qytetar që kanë besimin musliman, kemi të besimeve krishtere, ortodokse, katolike, edhe të gjithë feve të tjera, të cilat janë të lirë të ushtrojnë besimin e tyre. Pra, në Durrës ka një liri të madhe të ushtrimit të besimit. Kjo është shumë e rëndësishme dhe shumë pozitive. Kjo është para viteve 90, shumë gjë ishte shumë ndryshe. Pra, në Durrës nuk ka asnjë lloj paragjykimi në ushtrimin e të drejtës dhe të lirisë, si të fjalës, ashtu dhe të fesë, dhe ne urojmë që kjo liri të vazhdoj të përhapet edhe të kthehet edhe në mirëqënie, sepse sa më të qetë dhe sa më të mirë të jenë njerëzit me njëri tjetrin, aq më mirë do jetë komuniteti, aq më mirë do jetë edhe bashkësia e njerëzve përreth. Po lundu të bëja edhe një pyetje pak ndryshe, sepse kam miq të mi në Tiranë që vlerësojnë Durrësin sepse vinë studiojnë në Universitetin e Durrësit. Përveç kësaj, kanë dhe dëshirë të pinë kafe sepse ka marka më të mira kafesh dhe më të shishme se sa Tirana, por unë desha të bëj një pyetje të kundërt. Shoh shumë të huaj, domethënë që janë dhe vetë italianët po vinë për pushime. Vetë nga Ballkani që janë bullgar, serb, rumun, janë shumë të afeksionuar. Mos është kjo që qyteti afron akoma një atraksion jo vetëm panoramik siç është deti dhe plazhet shumë të mira sepse janë të gjëra me rër, por edhe në çmime shumë konkurruz domethënë. Jo vetëm zona ku jemi në këtë zonë urbane, që është rregulluar ana infrastrukturore, tregtia, dyqanet që bëjnë çokoladat mira akullore, por dhe zona e plazhit.
Dhe në kohën kur fillon sezoni, ndjehemi një qytet ndryshe dhe me çmime shumë konkurrenciale ndaj Greqisë dhe Italisë përballë, që janë si thua gjigant ekonomik nga ana e turizmit. Domthonë ka dy rëndësi, një që po jep arsim dhe të diem veterinë të kryeqytetit, por edhe nga ana turistike duket sikur po fillon në qershor, domethënë sezoni po fillon pak më përpara dhe për shkak të çmimeve që janë hotelieria, hospitalizimi dhe restorani. Universiteti i Durrësit është një fat që po funksionon, por duhet të dim që Durrësi ka qenë një nga, po themi, ka pas një nga universitetet më të hershme të, po themi, të Ballkanit perëndimor. Që nga vitet e mesjetës ka pas një universitet në Durrës. Mos harrojmë që edhe në manastirin e Shënavlashit ka qenë një nga, po themi, pikat e përhapjes më të mira të dijes dhe të studimit të besimit ortodoks. Pra gjithmonë Durrësi ka qenë, po themi, përhapës i dijes, përhapës i kulturave dhe i shkëmbimit të kulturave si nga vetë pozicionin gjeografik që ka. Ky Universiteti Durrësit ka sjell shumë gjëra pozitive, gjithashtu ka disiplina shumë të mira dhe ka akoma kryesisht ajo disiplina ekonomi turizmit që është direkt ka gjen terren dhe të gjithë studentët që mbarojnë për turizëm në Durrës, pothuajse të gjithë janë të punësuar dhe janë shpërndar, kanë gjetë punë më një herë. Dhe kjo është gjë shumë e mirë. Është e vërtetë që në Durrës kafet i bëjnë shumë të mira sepse ka ardhur kultura e kafes italiane dhe ekspresit kryesisht. Për shembull, po të shohim kafet të tjera ndoshta nuk janë edhe aq edhe në mes dhe bazësh të prave në ekspres. Në mes dhe bazësh ekspresi. Por gjithashtu ka dhe italian që vin ka shumë jo vetëm pushues italian, por ka edhe një organizatë që është organizata e pensionistëve italian që vin Durrës. Është bërë një element financimi. Kjo gjë ndodh për arsye se ka disa disnivele ose pabarazi midis kushteve të jetesës në Durrës dhe kushteve të jetesës në zona të tjera. Për shembull, po të marrim rastin e Italisë, duke qenë se niveli i jetesës në Itali, po themi, është më i shtrenjtë, çmimet janë më shtrenjta, kuptohet edhe të ardhurat janë më të larta. Atëherë, një uaj ndihet mirë në Durrës sepse gjen që me më pak lek, po themi, arrin të blejë më shumë gjëra se të marrin më shumë shërbime. Kjo që bën që ai të jetë i kënaqur dhe nga ana tjetër kjo rrit kërkesën, rrit edhe mundësinë për ofrimin e mallrave dhe të shërbimeve akoma më të mira, por çon edhe në një po themi në një ecuri afatgjatë do të duhet të çojë, po themi një nivel pothuajse të tendencë të përçkuhet drejt një niveli të barabartë të jetesës, që për mendimin tim kjo do ta çojë Durrësin në akoma në përmirësim të ofrimit të shërbimeve. Por kuptohet që në Durrës zona bregdetare dhe turistike ka një farë dallimi nga zonat më të thella ku njerëzit është bërë urbanizimi i ri, zona e Kënetës, zona e Kodrës përtej. Janë bërë urbanizime të reja që kanë hapësirë, kanë nevojë, po themi, duke filluar kanë nevojë për adresa. Edhe pse është bërë sistemi adresave, po kanë nevojë për rrugë, po rrugët duhen shtru, po duhet kanalizimet, po duhen kanë nevojë për ujësjellsin, kanë nevojë për energjinë elektrike, kanë nevojë për identifikimin e personave, që lagjat të jetë komunitare, sepse këto tani që mund të jenë të ardhur akoma, po themi ndjen si, edhe pse mund të kenë kalu 10, 20 ose 30 vjet, këto persona në vijim duhet të krijojnë komunitete, duhet të krijojnë, po themi, atë besimin, identitetin e vetë, produktivitetin e vet artizanal që të jenë, po themi, pjesë e një vazhdimësie. Dhe kjo që ti jesh pjesë e një vazhdimësie do duhet pasaj që të krijoj në afat gjatë të krijoj atë stabilitetin dhe përmirësimin e urbanizimit të gjithë qytetit.
që do na ndihmoj edhe në po themi përmirësimin e problemeve që mund të kemi në lidhje me objektet e kultit, me objektet fetare, me besimin. Ne duam për shembull që manastiri ai mozaiku në Arapaj të vihet në dispozicion të jo vetëm të turistëve, po edhe të besimtarëve që bëjnë pelegrinazh. Duam që kisha në çet për shembull të vihet më shumë është në dispozicion të besimtarëve, por të vihet më shumë në dispozicion. Duam që disa objekte të tjera të jenë akoma më në dispozicion. Pastaj duam që pjesë të ndryshme të kulturës fetare që edhe këtu në Durrës i kemi, siç janë vende të muret rrethues, të kalaja, të aty ku ka qenë, po themi që është sot përballë kishës, pra janë disa objekte që besimtarët kisha poshtë shumë e bukur, po lidhet është ndërtuar nga kryepeshkopi, por është një kishe e vjetër që quhet kisha e Shën Gjergjit, dedikuar e mbyllur në kohën e komunizmit, por ka një energji të mirë dhe ndodhet në Kodrin. Dhe duket sikur Durrësi nuk e ka humbur trashëgiminë e vet. Dhe unë kur kam vizituar, qoftë miqtë e mi, është e veçantë për pozicionin që ka, sepse shef nga deti, po dhe energjinë e mirë që mban, pa shkuar tek ajo që quhet pallati i mbretit zonë. Është e vërtet, ajo fatmirësisht nuk u prish, po funksionoj si një formë restoranti gjatë periudhës së komunizmit. Kur u hap ajo, atje kisha filloj të rindërtoj, dhe pikërisht në atë kishë unë jam pagëzuar në vitin 92 nga jam pagëzuar nga Trebicka dhe është një kishë pozicionuar shumë bukur, duhet të ketë një historik goxha më të lashtë, duhet të jetë një në një zonë me fjalë me energji të mirë, në një zonë ku po dhe panoramike, do të thotë duket vetëm në muret bizantin, por edhe nga pozicioni kur shifet poshtë, që shifet edhe shef qytetin, portin, detin, horizontin, pra edhe kontrollonte, por edhe binte në sy me fjalë si një objekt kur dikush mund të kalonte me anije, mund ta shifte që këtu kemi një objekt besimi, pra kemi të bëjmë me një qytet besimtar, me një qytet që ka vendosur disa rregulla, ka vendosur një, po them, një paqe, ka vendosur disa tradita. Dhe mbam dhe emrin e Shën Gjergjit që shumë i vlerësuar në shenjtorët. Po, është një nga shenjtorët orthodoks, është e vërtetë. Dhe diçka tjetër, Poli, do të them, përmendët italianët, duket sikur ne duam të hymë në BE, por ata po vinte ne, dhe ky shkëmbim më la impresione se si ma krijove iden, do të them, ne duam të shkojmë andej me dokumentat të bëjmë pjesë e Unionit të Bashkimit Evropian, por ata po vinë po jetojnë në Shqipëri. Bie që Durrësi nuk është qytet që nuk të mirëpret, domethënë marrëdhëniet që ka me urbanizimin, me atë që quhet marrëdhëniet e ushqimit është goxha mikpritës. Dhe ka pasur këtë edhe në periudha kur situata ka qenë më të vështira. Është vërtet Durrësi që në periudhën e pushtimit romak ka krijuar një, po themi, një binjakzim me kulturën perëndimore, me Romën, pra dhe vetë amfiteatri është ndërtuar si simbol i kësaj marrëdhënie, kështu që edhe aktualisht shumë italian vinë në Durrës, por nuk vinë vetëm italian, vinë gjerman, vinë holandez, vinë anglez, të cilët vinë edhe norvegjez dhe finlandez dhe suedez, të cilët kanë bler shtëpia në Durrës. Për shkak se Durrësi ka është një nga zonat me klimë më të mirë të, po themi, të në rruzull, Durrësi ka një shtrirje, një pozitë gjeografike mjaft të favorshme, ku pjesën më të madhe të ditëve gjatë vitit shef diell, ka një motë të ngrohtë, të qëndrueshëm, dhe kjo gjë është kthyer në një avantazh klimaterik, ku nga sfidat e sotme është sfida e ngrohjes globale, në Durrës vjen të jetosh mirë dhe ta shijosh
më shumë se kudo natyra. Po ne jemi në fund të kësaj interviste, por unë do ta bëj një pyetje tjetër sepse është e njëjta pyetje që unë kam bërë vetes kur kam qenë në Korfuz, por dhe në Athinë. Por kjo duhet jetë edhe për pozicionin që ka Durrësi dhe për portin e vet. A duhet fillojnë të mendojnë, sidomos bizneset e rëndësishme që kanë dhe kapital, që të ketë linja të asaj që quhet në radhë parë turistike dhe udhëtare, një Durrës Korfuz, muase më tej deri në gjirin e Patrës, por pse jo edhe dikur domethënë midis Durrësit dhe Vlorës, midis Durrësit dhe Saramës. Sepse portet sot nuk janë vetëm pritëse të udhëtarëve që vijnë nga larg, siç është Ancona, Bari, Trieste, që japin një marrëdhënie komunikimi qoftë nga ana njerëzore, por edhe tregtare, por edhe kjo që quhet zona jone e jugut domethënë. Duket si pyetje fantastike shkencore, por nuk është e tillë sepse ka filluar të mendohet, të bëhen projekte që njerëzit mos shkojnë vetëm Sarandë me, po të shkojnë edhe me anije, por kjo gjë të shtrihet edhe poshtë deri në Igumenicë, deri në Patra. Kjo është një marrëdhënie që krijon mesdheu si në historinë. Kjo është një historia dikur. Kjo është një mungesë e theksuar e Adriatikut, po themi Adriatikut lindor, ndryshe nga Adriatiku perëndimor që është Italia që ka të gjithë infrastrukturën, ose Kroacia, ose Greqia, që kanë të gjithë infrastrukturën e zhvilluar. Shqipëria ndërmjet këtyre, për arsye të izolimit që pati për pothuajse gjysmë shekulli, krijoi këtë boshllik. Dhe ky për mendimin tim është një boshllik që me siguri shumë shpejt do vihet në funksionim, sepse ndërpret, po themi, ose anashkalon pra pushusit dhe turistët që kalojnë nga Greqia në Kroaci, nuk na lënë në Durrës, ndërkohë që ka filluar deri diku këto kroçerat që vinë. Por ato janë çik private, por jo linja të dedikuara. Janë shumë private, ne do donim që të vëni në dispozicion njësoj siç është në Greqi që lëvizet nga ishulli në ishull, nga gatishulli në ishull, pra njësoj siç janë urbanet, janë edhe tragedet dhe anijet e vogla që lëvizin, do ishte mirë që dhe në Durrës tu bonte kjo gjë. Por një nga arsyet që është frenuar përveç izolimit që kemi pas, ka qenë edhe problemet që Durrësi ka pasur me, po themi, me këto me problemet që të memorandumit që u vënë, u bllokuan, pra duhet të rritet niveli, po themi, ekonomik që dhe mirëqënia në nivel popullate në mënyrë që të hapet pasaj hapi tjetër, pra të shijohen edhe këto lëvizjet me motoskaf ose me anije, me tragete brenda për brenda, të marrësh tragetin nga Durrësi, të shkosh në Lezhë, të shkosh në Shkodër, të ikësh në Vlorë, të ikësh në Fier, Kupte. Në komunikosë me vendet jashtë Shqipërisë, pozicioni ka qenë dikur i tillë. Edhe pozicioni ka qenë, edhe njerëzit tashmë kanë lëviz, kanë dalë, kanë bredh, janë njerëzit e din tash se çfarë bëjnë, e din se çfarë i pret, janë më taftë, kanë informacionin se çfarë duan të bëjnë. Kështu që tash ngelet vetëm ajo, po themi, dëshira e mirë për të bërë, po themi, vepra të mira që në mënyrë që në të ardhmen të krijohen edhe këto mundësitë të tjera që ne, po themi, nga Durrësi të shkojmë në Korfuz, te një kishë atje, të takojmë disa besimtarë atje dhe ato të vinë nga Korfuzi në Durrës te kisha jonë këtu dhe të krijojmë një ndërlidhje akoma më të mirë, siç ka qenë edhe më parë. Poli, faleminderit për mikpritjen, ju uroj edhe ditë në ujë bekuar, ju e bëni pak më bukur se Tirana, ne mbyllemi në katedrale, ju domethënë e hidhni kryqin pranë detit. Dhe është gjithmonë gëzim që na pritet një ditë përpara ujë bekuar dhe gëzuar ditë e Teofanisë. Ti urojmë të gjithë besimtarëve gëzuar ujë bekuar. Faleminderit. Faleminderit ju. Faleminderit.